Detecții toată. E pare hier. Duhet a keni qartë që këto ishin zgjedhje socialiste. Du t'i them gjithë socialiste në Shqipëri kudo ku janë, që në qëse kam përmëndur termin socialiste, nuk e kam për ata si socialist për kundrazi, sepse unë ndryshe nga Edi që ka pas shumë pirueta, që nga partia KIS që bërja tere, edhe nga nxjerrja Shkligjit që donte të Partisë Socialiste e Merat, unë kam qenë shumë konsekuent në linjën time, edhe ata e din që unë gjithmonë kam qenë socialist, eurosocialist, socialist, edhe sot që jam këtu, bindet e mia të tilla janë, pavarësisht se në detyrën time nuk ndikojmë nga kjo gjë, edhe derisa të jetoj, e derisa të vdes, ashtu do të ngelem socialist dhe social, por në ratë parë shqiptar. Edhe kam lindur shqiptar e do të vdes shqiptar, nuk do të vdes shqiptolës. Ka vetëm një zgjidhje, t'i lërë ato fitorjet ai tani, që ato fitorjet i pa e gjithë bota, shikojnë i gjithë lajmet e kudo, se është turpër skandal, as 10% nuk ka marrë, letë mbushin ku ti tërë ditën, me organizatën socialiste në KQZ, me kolegjin socialist, që të regojë se qarë reforme ndërësi po bëna i, ose si po e zbatona i, nga reforme ka këtë në rama formë, që diskuton në hallin e idajetit edhe rëzon dekretin e presidentit. Këto janë gjyra të tupshme, skandaloze, që s'pun të ndodhin në shtetës drejtës, në shtetë që do të antarësot bashkimin e Europian. Për mua, demokracia është e panegocjushme, nuk e negocjoj demokracin, me asnjë shqiptar, fjale vërtet, me asnjë ambasad, me asnjë shtet, edhe me gjithë botën. Sepse në qofë se unë jam tu ku jam, dhe kam 30 vjetë që populli shqiptar më ka votuar, më ka zgjedhur, më ka kërkuar të jap dorëheqje për zgjidhje krizash e kështu me radhë, jam vetëm fal demokracisë. Pa demokracinë, do të isha një emigrant diku, pavarësisht se mund isha shumë i suksesshëm, apo do të isha përsëri këtu, por nuk do të isha ky që jam, që kam i detyrim, pavarësisht nga gabimet, nga të metat, nga çdo lloj marrëzie që mund të kem bërë, që ti dalë për zot vendin tim, ku shikoj që tjerë talë me vendin tim. Atëre, zgjedhjet janë në 13 tetor, dekretin e presidentit vetëm gjykata kushtetuese mund ta diskutoj, pra gjitha këto palavrat, KQZ-rat, rezolutë e kuvendit socialist, me opozitën e re të UNAZ-së, skandalit UNAZ-së, se ata që janë atje janë njerëz ndeshëm që kanë 200 ditë atje që protestojnë, edhe me kolegjin socialist, nuk ka dhe nuk ka njeri që mund të avërë në diskutim të gjë. Duhet jemi krejtësisht qartë dhe mbajmë përgjegjësi gjithë ata që kanë shkelur ligjin. Me i datë, vendi kërkon një zgjidhje, unë kam dhënë vazhdimisht zgjidhje, të lutem, ma mirë pak celularin lartë, se harova se. Më thanë ka ardhë me të veliu dhe më zitova, thësh, ti jem korrekt ko. Po, ales të zanem cajtë, këshu gjithë. Sa të vjej, do të them të gjë kam bërë gjithmonë përpjekjet e mia për çdo zgjidhje. Prap, unë jap zgjidhjen time si president. Në interes gjithë shqiptarëve, të cilët duan të ushtrojnë të drejtën e tyre për të zgjedhur, të gjithë drejtuesit e tyre dhe përfaqësuesit e tyre, ata nuk patën mundësi të zgjidhin për zgjedhjet anulluara të 30 tetorit. Kjo është përgjegjësia e dy palëve. Por edhe e disa të tjerëve që u përfshinë në këtë histori dhe në këtë lojë shqiptare, kundër parimeve europiane dhe parimit cilat qëndron alianca jonë e NATO-s, pra demokratike. Në 13 tetor, edhe zgjedhjet përgjithshme, edhe zgjedhje për presidentin. Dhe unë do të kandidoj për president me këto kompetenca që janë, s'kam asnjë shqetësim, dhe Edi Rama dhe Kuvendi Socialist, që s'më duan mua, të vënë kandidat këtë të dëshirojnë. Kjo është rruga,
që e zgjidh këtë krizë të tmerrshme të përfaqësimit të qytetarëve shqiptar. Që të mos na shkojmë prapë, se është dykorriku sot, të na futen në parambasadat apo siç me të drejtë u shpreh edhe ministri i Brendshëm i Italisë, të mbushim prapë anijet edhe të ikim nëpër Europë. Bollë zbrazën Shqipërinë. E ne Shqipërinë ta zbrazim që të vinë nga gjithë bota refugjatët për ta mbushur këtu, nuk e lëm. Vjen keq. Ne do ta bëjmë Shqipërinë një vend evropian. Do ta bëjmë një vend që ndërtohet fort mbi shtetin e së drejtës, një vend ku askush nuk dhunon ligjin dhe institucionet, dhe do bëjmë që të kthehen ata që janë shqiptarët në Amerikë, të vinë edhe ata që janë në Itali, të vinë ata që janë në Angli. Kështu që kjo është zgjidhja që unë jap dhe nuk është turp as për mua si president, nëse populli shqiptar nuk më voton, që të shikoj punën time, as për Edin, as për gjithë të tjerët, sepse fund fare Churchill i fitoi luftën apo. Edhe populli anglez nuk e votoi. Por pastaj, pasi bëri pak pushim, e rivotoi përsëri. Kështu është demokracia, prandaj njerëzit shprehen, prandaj njerëzit duhet të kenë besim te votat e tyre, dhe kjo është rruga e zgjidhjes së krizave. Ky ishte propozimi im, nëse ka ndonjë propozim zoti Rama, ta bëj kur doj. Nëse ka ndonjë propozim në një ambasadë që flet për dialog, po që nxit sherr në Shqipëri, ta bëj, ta dëgjojmë. Asnjë propozim që dhunon parimet e shtetit drejtë të Shqipërisë nuk e pranoj. Dhe e ftoj zotin Rama, tregohet serioz dhe i përgjeshëm. I ftoj edhe profesorët e huaj mos bën çesharak, sepse ne jemi vendi i NATO-s, kemi 10 vjet. Mos tallem në kushtetutën tonë. U tallëm një herë në 2008 në kushtetutën tonë, apo e kanë harruar? Kur i mbanin ISO-n Edit edhe doktorit që përmbysën themelet e kushtetutës sonë, apo e kanë harruar? Një nga ta ambasadorët që i mban të ISO atër është prapë ambasador këtu. A i diskuton për dekret në presidentit, a i diskuton për halë në idajetit, a i diskuton me opozit në retu në azës re, e kështu me radhë. Duhet bëmi popull dhe kom serios. Duhet jemi partner të denjë, konstruktiv, me të huajt, dhe duhet i zgjidhim çështjet vetë tu si burra shteti. Të heqim dorë nga loja ambasadash.